Konfliktet brenda Partisë Demokratike është vendosur edhe në Gjykatën e Tiranës, teksa pritet që të shqyrtojë kërkesa e Bashës për të miratuar ndryshimet statutore, por kjo manovër po has pengesa. Gjykata kërkoi të njihet me kërkesën e depozituar nga Gazment Bardhi me 28 korrik, ku kërkohet të mos njihet Lulzim Basha në kryet Partisë Demokratike. Për këtë arsye, seanca u shtypur në 3 nëntor ora 9, por nuk ka munguar edhe debatet pasi përfaqësuesit e Bashës i kanë kërkuar llogari gjyqtarit se mbi çfarë ka legjitimuar përfaqësuesit e Berishës dhe Bardhit që të jenë palë në këtë proces. Kërkojmë dokumentacionin e paraqitur në këtë gjykim nga pala e legjitimuar, tha Indrit Sefa. Ndërsa Marash Logu i rithemelimit tha se ligjshmëria dhe kushtetueshmëria e këtij gjykimi cënon një tjetër gjykim dhe një tjetër padinë gjykate bërë nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike në Korrik. 2023, afërsisht 2 muaj përpara se pala kërkuese të kërkonte regjistrimin e ndryshimeve statutore, Këshilli Kombëtar ka kërkuar të mos legjitimohet në kryet Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në këto kushte, duke qenë përballë një kërkese për cilën është ngritur padi, atëherë do jenë përballë dy gjykimeve që përplasin njëra tjetrën. Ndërkohë që në Gjykatën e Tiranës zhvillohet seanca, në Gjykatën e Lartë ndodhet për shqyrtim rekursi i grupit të Sali Berishës për vendimin e 3 marsit të Gjykatës së Apelit. Procesi gjyqësor u shtypur me datën 3 nëntor.